Tani çan dollë, procesin të ti e ndjekin 6 milion shqiptarë, sa e fletia ta të gjithë ke ekranin. Edhe tani unë gjadhe nga kushtet dhe thonë, me kë ke shku më mirë? Me Demolare, apo me Mirej Liosën? Jo, falë, me Qimuqën, me Qimuqën. Fytë është për Qimuqën më sa? Jo, që. Unë e sullën kam që në 79, në kur në limin e parë, me kontare në trinve, dhe na kanë dihur një jetë e gjithë, kurse Qimi është një mosh me madhe, dhe kemi qenë pak në krumullime, kur vajta me shpresat. Por që Sesul Demolari ka pak, ose as pak lojtar. Qa është ai? Ore, se me që njëftë eksperiencë në dërkomtare ti, po arbitra, sa mund të nge këtë grupi protokollit të federatave? Sa arbitra mund të marrin bilet si ftesa? Tanët apo të uaj? Tanët, tanët. Dhe të ashtë edhe të uaj. Me apyte. Sa veta duhet fusim aty? 2-3? Po s'dim që kriterin ndjekim, dhe të nësi e përsektojmë kriterin e tyre, se ke juj 25 ndeshje sipër. Tek UEFA. Po shojmë ca gollat së kol kursës të karjerën e tyre. Jo është me Suedin. Marë legenda të duhet marë në arbitrat. Jo, jo. Ato është me stemën. Qa stemën ke? Qa stemën, shumë regull. Qovë se ke UEFA-n, pa tjetër. Kusht ka qënë golli me i burë që ke bërndo njëherë në gjithë karjerën të ndë, pra me komptaren. Mos ka qënë ky me Moldavin? Kjo është kushërir parë me atët të sërbis. Kjo është kushërir parë me atët të sërbis. Jo, ka është jo. Gollat janë të gjithë të pukur, por me i pukur është ai që t'jep një rezultat, të qonë t'i ku. Shumë golli me i pukur është ai me Barcelonën. Edhe i Barcelonën. Që fituam kontër Barcelonës. Po, po, unë dëgjohë, unë sërë shofë të komentin e kësa ndeshjes me Paris Saint-Germain. Se ku e pash para ca ditësh, ma ka si të Milejmë Zeka një 7 minuta koment. Edhe përmbledhje ndeshjes. Dhe i komentatori Gustav se patën gogja rast i Guslava të ditë minjëve. Kuj kush është kuj? Kuj golli me Moldavin është ere parë, Shqipëria fiton dhe jashtë. Kuj është gollë spektakular. Kjo është e qëtësia që i duhet u zunit. Kjo, kjo është. Shiko, gjerat nuk janë fotokopje në jetë. Po të ishë fotokopje, të ishë shumë e letë. Ka lojtarë që janë emocional. Ka lojtarë që s'kanë emocione. Kush lojtarë është emocional, pri shumë punë vetës. Dhe gjotë, të tërgojnë që këtë të komentatorit i Jugoslav, jam shkri duke qesh atërë. A i fliste gjithë, kur ke bo golin ti, a i, gol, gol kushta, gol, di që ty. Ua, zemrë marë, sërë kujtoja të komentatorit i Jugoslav, knaqë, se pas ta i ka bolat një o të kene, pa e ka qalat. Shko, shumë veta sot të moshës, 35 e posh, nuk kanin, nuk e arin të akuptojnë, të dhënë, qëfar ka qenë Partizani Beogradit, jo se fituam ne. E vërtet, e vërtet. Ekipi Partizanit ka qenë dhe vinte në një fitore 3-0 me Interin. Unë nuk duhet të testoj anët politike. Unë dhem vetëm anët sportive. Po të shkoj e Partizanit në Beogradit, atër ishe tjetër ekip. Dhe të fitoj atje. Ta pinë pyetja, Omanush, ndo një gol specifik që ka patur ndo një dedikim të veçantë. Se futbolistët vdesin pak për show në ditët e sotme, po një gol që ka qenë me ndjeri, me dedikime më të veçantë. Ka patu? Unë para të dikoja. Gola. Gose, se ti nga tronë, se së nga përmetis, nga flore. Përmetarët të dikojnë lule, gola, gjëra. Zemra, vrënjatët. Si më një pytje? Si të fëzit Parizonit. Po, të fëzit Parizonit, taj. Si ka mundësi që Neptun bike of distance për ty? Si ka mundësi që i... Që të këtë pikë dobot? Se të gjitha ta aty bëshën... E ka të gjori. Ka pas ka letën kë, ka pas ka letën. Jo, jo, ja, po janë, ja, po, ja, kjo është foto. Mano, e të zishtë të dhe një shprejë shumë me humor. Kësi ajo shprejë kushtore të to. Po kjo këtu, kush është kjo këtu? Salvador Kacaj. Kacaj, Salvador Kacaj. Pusa, ndryshë është tu. Manush, me që e kemi dhe calling tu, komptare, po shqisaj që s'kemi asni blonjatë komptare. Po të shohë shformacionin. Si ka muzika, futbolli blonjatë. Shiko, ku jemi? Ke futbolli blonjatë? Shiko, ajo shpreja, ose ajo thënja. Se ke fakaj, skejtë, ku janë? Shiko, po të shkosht... Jo, ka të drejtaj.